Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana. Social top 5. Hejo, jemi këtu në Social Top 5. Kishim Ed Azarin, folëm për promovimin e albumit saj më të fundit, Palim Zest, i cili del së shpejti në Mosgaboj ditën e nesërme në platformat online dhe së shpejti në formën fizike në vinil. Unë ditë ju them një gjë që këto dy muaj do të keni shumë që të dëgjoni nga Ed Azari. Rikthehemi në Social Top 5. Sot jam bërë unë Ksenja. Sot do të lexoj unë kujt është ngritur dhe kujt është ulur numri i followersave. Do ta nisim pak me VIP-at shqiptar. Dihet tani më që kryefjala e kësaj jave ka qenë Big Brother VIP dhe sigurisht Ksenja dhe unë po ashtu kemi qenë në piketim të personave që kanë qenë konkurrent ose pjesë organizative e Big Brother VIP. Do të kalojmë tek Arbana Osmani, e cila nga 780.000 ndjekës ka shkuar në 799.000 ndjekës. Me Ksenjën kam folur para disa kohësh, vum një bas nëse Arbana brenda këtë viti i merr 800.000 ndjekës dhe ja doli, po ja del më së miri. Duhet të thënë që Arbana Osmani është kthyer në origjinë në Big Brother, atje ku të gjithë ne jemi mësuar ta duam, jemi mësuar ta shohim, edhe të na bëj për vete. Dhe mendoj që është fikse në formatin që asaj i përshtatet më shumëti, i urojmë suksese, edhe me zipres të shohë se si do të jenë ditët në vazhdim të Big Brother VIP. Kalojmë tek dashuria ime, shpirti im, Paloma, energjia e radios, energjia e top medias, lomi ynë e cila ka bërë namin në përmendimin tim në Big Brother VIP dhe do vazhdoj ta bëj namin, se s'keni parë asgjë akoma. Nga 13.000 ndjekës ka shkuar në 14.900 ndjekës. Sa bukur. Lomi, ja ku e kem mbështetësin numër 1, sepse po e themi haptazi, unë do të votoj për Palomën që do të fitoj. Gjithnjë nëse ndonjë VIP më interesant nuk futet. Do të kalojmë tek Semi Jaupaj, e cila duhet thënë që këtë vit pati një buj, qof me këngën Jetike, bashkëpunimi me Flor Mumajesin, ndarjen nga Bojken Lako, dhe tani më me pjesëmarrjen në Big Brother VIP, ku duket se po shoqërohet pak më shumë se ç'duhet me Donaldin, ish të dashurin e Bora Zemanit, shoqes së ngushtë të Semi Jaupajt. Semi ka shkuar nga 15.000 ndjekës në 17.800 ndjekës. Vjen tani Love Sweet Love Little Mix, deri kthehemi sërish me Social Top 5, kemi të dyje shqiptar edhe të huajt pastaj. Live from Tirana, jemi këtu në Social Top 5 dhe kemi lënë të dyje shqiptar pa analizuar. Bëhet fjalë për Butrin Timerin, i cili është gjithmonë në qendër të vëmendjes, gjithmonë në qendër të showbizit, gjithmonë duke nxjerr këngë të reja, duke punuar materiale. Kënga time e fundit është bërë një super hit dhe më kanë thënë që është pak dedikim. Gjithsesi duhet të pyesim palën tjetër për këtë gjë. Butrin Timeri ka shkuar nga 949.000 ndjekës në 961.000 ndjekës. Ta imagjinosh për një periudhë kaq të shkurtër brenda javës të shtosh kaq shumë ndjekës, duhet të thotë që vërtet po bën diçka me jetën tënde. Ndërkohë unë kthehemi 1900 e ca. Nëse gjithsesi gjërat vogla. Një personazh tjetër i Big Brother VIP është Donald Veshaj. Të gjithë kur morën vesh Donaldin, dhe më thëmë pjesëmarin e Donaldit, ishim në më dyshje si do t'jetë situata, a do t'jithën kunja. Pas të kërgjurit dhe Semi brënda, o bëmë interesante loja, se duhet thënë që Semi është shoqen ngushtë e Bora Zemanit. Gjithsesi, deri tani, situata ka qënë e qetë dhe e paqtë, me sa di unë, Donaldin nuk ka qënë pjesë mini debateve që janë krijuar që javën e parë, që ditë e para në atë shtëpi. Ama duhet thënë që Donaldi nga 80.000 ndjekës ka shkuar 81.500 ndjekës. Këta përreshin dhe yjet shqiptar që janë analizuar për këtë javë, për të kuptuar se kujt është ngritur dhe kujt është ulur gjithnjë numri i followersave e caktoi këtë. Por do të kemi edhe yjet e huaj. Do të kalojmë me Kylie Jenner, e cila nga këtu po flasim për shifra me miliona. Nga 272.000.000 ka shkuar në 274.000.000. Ta imagjinosh, domethënë Kylie Jenner për brenda një javë është rritur me 1/4 e popullsisë së Tiranës, I guess, diçka e tillë. Bravo gose, bravo. Kur bëhet fjalë për Adele, gjithmonë kemi në mendje atë zërin karakteristik, atë zërin e ngrohtë, zërin potent, baladat pak depresive, këngët me tekstet bukura, me tekstet mira,
edhe sigurisht Adele ta bëj këtë gjë më së miri, sepse së shpejti ajo do të publikojë albumin e saj më të ri, që nuk ka një afat specifik, por fansat mezi po e presin këtë gjë. Adele ka shkuar nga 39 milion ndjekës në 40.2 milion ndjekës brenda një jave. Siç duket, albumi i ri edhe kënga e re i ka ekzaltuar tej masë fansat, por edhe njerëz të tjerë që e kanë bërë follow për të bërë kurioz se ç'do të publikojë Adele. Kourtney Kardashian është ylli i tretë që është marrë në shqyrtim, nga 143 mijë ndjekës ka shkuar në 145 mijë ndjekës. Ah, bukur. Kalojmë tek Kimete Kardashian. Ah, Kimete. E famshme për super lukun e saj, e famshme për gjithë paraqitjen në Met Gala, me atë veshjen Black Knight, ne mund ta quajmë kështu. Kim Kardashian ka shkuar nga 254 me Leon në 257 me Leon ndjekës, një mrekulli. Kim Kardashian dihet ande më që është një personazh që ditë bëj gjithmonë bujë, ditë bëj gjithmonë deklarata, ditë bëj showbiz, ditë bëj thashë teme, ditë i bëj të gjitha. Ama ndonë se atë videon e famshme akoma aty ka ngelur. Se për shaka. Personazhi i fundit është një personazh që unë realisht, jo vetëm unë, po të gjithë jemi rritur me të. Askush nuk e beson dot që ajo tani më ka bërë 40 vjeç. Askush nuk e beson dot që ajo numëron pafund albume, pafund këngë, pafund singla. Dhe po ashtu po publikon dhe po punon albumin e saj më të ri, i cili del së shpejti. Bëhet fjalë për Queen Bee, për Beyoncé, e cila si për herë është në vend të parë të shqyrtimit, sepse dihet që Beyoncé edhe nëse merr frym bëhet lajm. Ajo ka shkuar nga 210 milion ndjekës në 212 milion ndjekës, një super sukses për Queen Bee, një nga këngëtaret më të suksesshme në muzikën botërore, do ta quaja unë. Kjo për ishte The Social Top 5, nëse humni transmitimin, mund të ndiqni pa tjetër në YouTube dhe sigurisht në Instagram, ku punohet me shumë dashuri për të ndjekur dhe për të dhënë pikërisht këto shifra, qoftë të vipave shqiptar, apo qoftë dhe të vipave të huaj. Vjen tani Pepas nga Faruko. Live from Tirana.